Ndërruar dëgjues, mirëmbrëma, është ky programi i natës së hejtë 29 mars 2018. Do të jemi nga tani në transmetimin tonë të drejtë për drejtë me ju dhe për ju, për t'ju shoqëruar nga këto momente dhe për të qenë me ju përmes pamjeve në Facebook dhe në YouTube. Në YouTube mund të na gjeni vetëm shkruani Radio Kalabria dhe ju del kanali zyrtar aty, ku mund të na shihni drejt për drejt në të dyja mundësitë pra me pamje. Edhe përmes sinjalit të radios jemi në transmetim të drejt për drejt dhe kemi filluar kështu që të jemi së bashku. Ora ka shënuar 92 minuta apo 21 minuta e numri telefonit për ju është 0033 44 71 88 qoftë Viber, qoftë linja direkte, që mirë pret telefonatat dhe porositë juaja ku mund të na shkruani pra edhe të na telefononi. Nga tani, si që dini, pjesa parë ju kushtohet informacione të ndryshme, ka informacione të mjaftueshme dhe nuk do të jemi edhe aq të gjatë me informacione, për arsye se do t'ju lëm pjesë e radhën apo pjesën e dëgjuesve, bllokun e dëgjuesve dhe gjithashtu me pjesën e fundit që si zakonisht e kemi. Edhe një herë t'ju informojmë se pjesa tjetër e studios apo studio numër 2 në pjesën e Dukagjinit përkatësisht e Kistoku do të lëshohet shumë shpejt be studio, punë të mbarë, thot Zymeri. Zymer, faleminderit shumë, të përshëndesim dhe ne ty dhe të urojmë qaste të mira dhe të dëshirojmë çdo të mirë, disponim të mirë. Zymer, ti do t'jesh pjesë e jona si zakonisht këtu në studion në Prishtinë dhe vazhdojmë të ndëruar dëgjues, vazhdojmë me disa informacione që do t'i lexojmë, por ju si zakonisht mund të shkruani në pjesën e komenteve dhe mund t'i lëni komentet e juaja në lidhje me ndonjë lajm apo temë që ju intereson dhe ne do t'i lexojmë dhe do t'i shjellojmë ato së bashku. Edhe një herë po përsërisim numrin e telefonit 0033 44 71 88 99 e në YouTube na gjeni në Radio Kalabria. Pra në Radio Kalabria shënoni dhe jemi në transmetimin tonë të drejt për drejt përmes sinjalit pra me pamje, përmes video transmetimit edhe gjithashtu përmes Facebook me pamje. Zona përshëndetje të gjithëve, thotë përshëndetje dhe për ty Zona dhe të urojmë qaste të mira dhe përndere që je pjesë e programeve tona. Vazhdojmë me pjesën e parë, me informacionet e para dhe të i sjellim ato tek ju. Informacioni i parë, kreu i shtetit Hashim tha që është shfaqsuar në lidhje me arrestimin e 6 shtetasve turq në Kosovë. Tha që ka thënë se askush nuk guxon të përsekutohet, censurohet apo të deportohet për shkak se ka një besim apo ideologji ndryshe nga dikush tjetër. Ai ka thënë se është informuar nga organet kompetente pas ngjarjes së 6 shtetasve që janë deportuar sot në Turqi me arsyetimin se nuk kanë pasur leje qëndrimi në Kosovë. Ky ishte reagimi i Thaqit e do të lexojmë reagimin e kryeministrit dhe kryetarit të kuvendit pas pak. Kryeministri Ramush Haradinaj ka thënë se arrestimi i 6 gylenistëve ka elemente të paqarta. Haradinaj gjithashtu ka thënë se nuk ka qenë informuar nga asnjë institucion vendor për ndalimin dhe deportimin e tyre në Turqi. Prandaj ka thënë se do të veprojnë në përputhje me përgjegjësitë ligjore lidhur me këtë veprim. Ndërsa Kadri Veseli, kryetari i kuvendit, ka reaguar pas arrestimit të 6 gylenistëve dhe deportimit të tyre nga Kosova në Turqi. Veseli ka thënë se kjo nuk përfaqëson formën e duhur të zhvillimit të sundimit të ligjit as konsolidimit të nevojshëm të demokracisë. Ai gjithashtu ka thënë se arrestimet e tilla pa transparencë lën hapësirë të theksuar për mendyshje për veprimet arbitrare të autoriteteve në fjalë. 3 institucionet asnjëra me njëjtën fjalë. Çka po ndodh këtu? Dërguar dëgjues ju analizoni vetë dhe komentoni. Pra, presidenca ndryshe, kuvendi ndryshe, ndërsa kryeministri ndryshe, asnjëri të informuar nga njëri tjetri se çfarë ka ndodhur me këtë rast. Përshëndetje, thot Jakub Islami për të gjithë dëgjuesit, pra thot përshëndetje të gjithëve në studio dhe të gjithë dëgjuesve. Përshëndetje edhe për ty, përshëndetje edhe për fitoren në Vrana Konti, halo Toni, halo Radio Kalabria, mirëmbrëma dëgjues të dashur të Radio Kalabris. Mirëmbrëma për ty dhe mirëse edhe në programin e natës. Ne vazhdojmë tutje me një informacion të radhës.
Shefi i delegacionit të Kosovës për bisedimet me Serbinë, Avni Arifi, ka raportuar para Komisionit për Punë të Jashtme rreth takimit të fundit në Bruksel. Arifi tha se Interpoli ka tërhequr 18 veta ish pjesëtar të UÇK-s nga kërkimi, ndërsa vetëm edhe 2 kanë mbetur. Këtë informacion ai e dha pas pyetjes që herën e kaluar i kanë bërë anëtarët e komisionit. Ndërsa duke folur për takimin e fundit, Arifi tha se kanë shkuar me idenë për implementimin e marrëveshjeve të arritura. Ai tha se para serbe kur e mori vesh se nuk do të flitet për asociacionin, atëherë më shumë ka pasur monolog se sa dialog. Arifi tha se kanë qenë 30 të vështira dhe fatkeqësisht nuk ka rezultat. E kryetaria e komisionit dhe Vjosa Osmani ka thënë se derisa është zhvilluar dialogu në Bruksel, ka ndodhur një dialog tjetër paralel mes Thaqit e Vučićit. Ajo ka pyetur Arifin nëse ka informata rreth këtij takimi. Arifi ka thënë se në dialogun teknik presidenti ka përfaqësuesin e tij Ardian Arifin, por sipas tij presidenti ka diskutim me kryeministrin në baza ditore. Ndërsa rreth krijimit të asociacionit, Arifi tha se vendimin e merr qeveria, derisa e ka vlerësuar legjitime kërkesat e presidentit që të kërkojë formimin e tij. Sami thot përshëndetje Kalabria dhe të gjithë dëgjuesit. Sami përshëndetje për ty dhe përshëndetje për të gjithë të tjerët. Pra na dëgjoni e na shihni edhe në YouTube. Ju mirëpresim pra Radio Kalabria në YouTube dhe aty e kemi kanalin tonë zyrtar me pamje, me video që mbesin aty dhe me transmetimit të drejtë për drejta. Kjo realizuar kështu informacionin e radhës dhe do të kalojmë tek një informacion tjetër. Ndërsa nxënësit e kolegjit Mehmet Akif kanë protestuar në aeroportin ndërkombëtar të Prishtinës Adem Jashari kundër arrestimit të profesorëve të tyre. Nxënësit njoftuan se kanë zgjedhur aeroportin pasi besojnë se të arrestuarit janë ende në aeroport. Nxënësit e kolegjit edhe në pasditën e sotme kanë protestuar në sheshin Zahir Bayaziti. Policia sot ka arrestuar drejtorin e Gulistan, Mustafa Erdem, zëvendësin e tij Yusuf Karabina, Kahraman Demirez, Cihan Özkan dhe Hasan Günakan dhe Osman Karakaja. Ishin këta që janë arrestuar dhe që nxënësit e kësaj shkolle kanë protestuar. Është këni informacion më i fundit që ende është në qarkullim e sipër, ndërsa lëvizjet e shtuara janë parë në qeverinë e Kosovës në premjen e sehentes pas zhvillimeve të ditës kur policia e Kosovës ka ndaluar këta 6 persona. Ende mbetet e paqartë nëse këta shtetas janë deportuar ose jo për në Turqi. Në anën tjetër, 3 krerët e shtetit, presidenti Thaçi, kryeparlamentari Evesiri dhe Haradinaj janë shprehur se nuk dinin gjë paraprakisht për këtë aksion. Dhe një informacion të radhës do ta sillim për ju. Tani do të kalojmë tek informacioni tek Istogu atje. Kuvendi komunal atje ka pasur një mbledhje dhe siç raporton Index Online, pra. Në mbledhjen e sot me të asamblesë në Kuvendin Komunal të Istogut janë shqyrtuar propozimet e kryetarit komunës për dhënien në shfrytëzim të patundshmërisë komunale. Me shumicë votash është marrë vendim që të jepen në shfrytëzim tokat e komunës për 15 vitet e ardhshme. Bëhet fjalë për sipërfaqet e mëdha tokash në zonën kadastrale të Cercës dhe Vrellës. Me shumicën e votave të LDK-s dhe PDK-s është votuar dhënia e këtyre parcelave për shfrytëzimin e kurit të gëllqëror për prodhimin e rrerës për ndërtim. Në fakt këto hapësira që disa vite është duke shfrytëzuar firma e vllajt e Hakiru Govës Makon, shkruan pra Index Online. E të njëjtat priten të jenë të firmës së kryetarit Rugova edhe në 15 vitet e ardhshme. Ndërsa banorët e kësaj zone, konkretisht fshatrave Cerc, Lubosh dhe Vrellë, vazhdimisht janë ankuar në ndotjen e ambientit që bën ky proces. Zhurma dhe rreziqet që sjell nxjerrja e kurit gëllqëror në zonat e banueshme. Hakiru Gova në deklarimin e pasurisë në Agjencinë kundër korrupsion për 6 vjet ka deklaruar se ka aksione në kompaninë Makon, të cilës i ka dhënë edhe tender
vlerë pra për qindra mijëra euro. Të nderuar dëgjues, sallëm kështu informacione të ndryshme për ju në programin Natës së Premte. Jemi ende në transmetim edhe për disa momente me pamje pra, që do të sjellin disa informacione dhe ato tek ju në programin e natës enjte, pra të datës 29 mars 2018. 21:30 minuta ora në studio, do të jemi edhe pak, pra do të kemi edhe pak informacione për të përmbyllur blokun e parë informativ dhe për të kaluar tek dëgjuesit. E ne do t'i përshëndesim dëgjuesit Shëretën, Samiun, Kujtimin, Armendin, Valdetin, Blerimin, Sadikun, Mirësien, Valonin, Negjatin dhe Istrefin duke të shkyfje tahaj. Kemi dhe një informacion për të lexuar dhe pastaj për të përmbyllur pjesën e parë informative. Një informacion që na vjen në vashtën e programit të natës për sonte. I rikthehemi edhe herë informacionit. Haradinaj kërkon nga ministri Sefaj Tahiri, AKI-ja dhe policia raporte detajuar në lidhje me grenistët. Kreu i ekzekutivit Ramosh Haradinaj ka kërkuar sqarimet e detajuara nga institucionet përgjithëse në lidhje me arrestimin e 6 shtetasve turq. Kryeministri, pra do ta lexojmë njoftimin nga Kryeministria. Kryeministri i Republikës Ramosh Haradinaj pas operacionit të ndërmarrë nga AKI në bashkëpunim me Policinë e Kosovës, ku janë ndaluar dhe deportuar 6 qytetarë turq në përputhje me përgjegjësitë e tij kushtetuese dhe ligjore, ka kërkuar raportim nga drejtori i AKI-s, drejtori i përgjithshëm i Policisë Kosovës, ministri i Punëve të Brendshme dhe ministri i Drejtësisë me kërkesën siç vjen. Kërkoj nga ju që në përputhje me përgjegjësitë tuaja kushtetuese dhe ligjore, raportim të plotë dhe të saktë lidhur me rastin e ndalimit dhe deportimit të 6 qytetarëve turq nga Kosova. Pse u revokuan ligjëndrimet e tyre, pse u bë ndalimi i tyre, pse janë deportuar me urgjencë dhe në fshehtësi. Ky ishte njoftimi që ishte nga qeveria, të nderuar dëgjues, nga kabineti i Haradinajt dhe Ministria e Jashtme ka reaguar duke thënë se nuk do duhej të ndodhte në asnjë rrethon ky deportim. Do të vazhdojmë tutje, t'ju sjellim tek ju informacionet e radhës në bazën e programit të natës. Pra, kemi lexuar shumë informacione të ndryshme, kemi edhe pak për të lexuar, pastaj për të kaluar tek pjesa e dëgjuesve. Një informacion tjetër që do ta sjellim për ju, Shaban Kelmendi e ka fituar rastin në gjykatën themelore të Prishtinës ndaj Ministrisë së Punës dhe Mirëqenies Sociale. Një ndër pensionistët e parë që ka arritur të fitojë paratë që Serbia u kishte marrë pensionistëve të Kosovës nëpërmjet gjykatës së Strasburgut, të njëjtën të drejtë po synon ta fitojë edhe për pensionistët e tjerë. Ai ka fituar të drejtën për qasjen e dokumentet e pensionistëve deri në vitin 1998, por Ministria e Punës vazhdon të insistojë
që qasja në këto dokumente është e pamundur. Mirë për Kërmendi ka thënë se nuk do të rëzohet dhe nëse Ministria vazhdon të mos zbatoj vendimin e gjykatës. Kërmendi si autorizuar i Federatës Sindikale të Pavarur të Pensionistëve të Kosovës, patin ndaj Ministrisë së Punës e kishte ushtruar në vitin 2016. Dhe do të sjellim në vazhdim pra edhe një informacion të parafundit për të përmbyllur pjesën informative. Një informacion ndërkombëtar do ta lexojmë në vazhdim të programit të natës për sonte. Rusia do të dëbojë 60 diplomatë amerikanë dhe mbyll konsullatën në SBA-s. Si përgjigje ndaj vendimit të fundit të Washingtonit për të dëbuar në një numër të njëjtë rusëve për shkak të rastit Sergej Skripal, Rusia do të dëbojë 60 diplomatë amerikanë. Po ashtu Moska ka paralajmëruar mbylljen e konsullatës amerikane në St. Petersburg. 25 shtete kanë marrë vendimin për dëbimin e diplomatëve rusë në shenjë solidariteti me Britaninë e Madhe në rastin e helmimit të ish spionit rus Sergej Skripal. SBA-ja ka dëbuar në fakt 60 diplomatë rusë dhe ka mbyllur konsullatën ruse në Seattle. Skripal dhe vajza e tij Julia janë gjetur me 4 mars pa vedi në Salisbury. Gjendja e tyre është edhe më tej kritike dhe për sulm me agentën nervor Britania e Madhe e ka akuzuar Rusinë. Informacioni i fundit për bllokun informativ. Nesër meteorologët çfarë moti parashojnë? Do të kemi një mot të mirë me temperatura pranverore dhe ato do të shkojnë deri në pothuajse 20 gradë Celsius. Intervale me diell, por do të kemi edhe re aty këtu. Në mbrëmje temperatura do të bien në 6 gradë Celsius dhe pjesërisht me vranësira. Edhe vikendi do të jetë me temperatura të larta për pritjen të rreshura të shiut nga shtuna mbrëma deri të dielën. Këtë do t'ja dhajmë këtë informacion, pra do t'ja dhajmë nesër sigurisht edhe gjatë vikendit. Cilësia e ajrit në Prishtinë sipas ambasadës amerikane është 50 dhe llogaritet të jetë e mirë. Kishte informacioni për të përmbyllur bllokun informativ tek programi i natës, gjithashtu për të përmbyllur me pamje programin dhe për të ju lënë radhën në dëgjuesve edhe një herë 0033 44 71 88 99 do të mirëpret telefonatat e juaja nga ky moment. Ju mirëpresim që të gjithëve na shkruani dhe na telefononi. Pra 0033 44 71 88 99. Mirëmbëjtje me pamje. Dëgjoni të gjithë ju që jeni duke na shikuar, kaloni tek sinjali radios dhe aty ju presim me pjesën e dëgjuesve, kontaktuese, muzikore dhe argëtuese. Mirupafshim në edicionet e radhës e këtu po përfundojmë me pamje, si në YouTube, pra edhe një herë në YouTube na qeni Radio Kalabria me video transmitimin tona të drejtë për drejta. Mirëmbëjtje. Thank you.